Deri në shtator, fronti opozitar kundër kryeministrit Rama do t'jetë gati. Ky është paralajmërimi i liderit të partisë opozitare më të madhe në vend Sali Berishës. I bindur se tashmë qëndron në drejtim të demokratëve, Berisha njoftoi idenë krijimit të një fronti opozitar mes PD-s, partive të tjera opozitare dhe shoqërisë civile si bashkim kundër qeverisë. Por cila do të jetë mënyra që Berisha pretendon të përdorë në përballje me majorancën? Zgjidhja është sot më shumë se kur në duart e vetë qytetarëve shqiptar. Partia Demokratike konsideron jetike krijimin në këtë moment kritik të një fronti opozitar për shpëtimin e Shqipërisë, të përbërë nga të gjitha forcat politike të vërteta opozitare, shoqëria civile të gatshëm për të përballur me regjimin monist të Edi Rama. Protestat për Berishën janë vonuara, duke lënë kuptohet se njerëzit do të dalin në rrugë para shtatorit. Unë jam i vonuar, shumë i vonuar në artikulimin tim, pasi zemrat e njerëzve po zgjej, revolta në shpirtin dhe zemrat e njerëzve po zgjen anë e kam vendit. Lëvizjet janë shumë interesante. Nga një herë i udhëheqti, u prim, herë të tjera të udhëheqin ato. Ja u themi ju që kërkesa për protest është universale sot. Protesta e fundit e udhëhequr nga Berisha ishte ajo e 8 janarit, por jo kundrejt majorancës, pikërisht për para ambjendeve të Selis Blu, ku kërkoj doreqja e kreut atërshëm të demokratve Lulzim Basha. Pavarësisht se ish kryeministri Berisha deklaroi se fryma e protestuesve do të vijonte në agendën e muajve pasues, duket se protestat u zhvendosën midis prioriteteve të reja. Kur Europa dhe mbar bota po ndiqte me interesin maksimal ngjarjet në Ukrainë, ishte ajo koha kur edhe në vendin tonë nisën protestat në shenjë revolte për rritjen e çmimeve. Berisha ishte i pari i cili deklaroi se kishte nisur stina pranverore e protestave popullore. Fillimisht stina e protestave u zhvendosi pasojë zhvillimit të zgjedhjeve të pjesëshme lokale të 6 marsit, më tej përparësi duket se mori udhëheqja e Partisë Demokratike. Foltoria, ngritja e strukturave si edhe organizimi i demokratëve deri në përfundimin e zgjedhjeve për kryetar të partisë. Pavarësisht se pritet ende një vendim gjykatës për të vendosur se kush do ta drejtojë partinë opozitare më të madhe në vend, sipas rezultatit të zgjedhjeve të 22 majit nga Komisioni i Rithemelimit, Berisha qëndron si kryetari i Partisë Demokratike.